nga kuzhina Nerit. Sot kam vendosur me përgatit prap një syfyr të shëndetshëm, një syfyr që na mbon ngjet për krejt ditën. Unë presja ka filluar Amazoni, pra ushqejm kështu syfyrin sepse iftarin behojna më rënd, kështu që për lukthin tuan syfyri duhet me qenë me i lehtë edhe i shëndetshëm. Plus për shtim të peshës është shumë i mirë që nuk shtojna peshë. Përbërse që në nevojitën, janë gjysë gotët e ujit me qumsht, gjysë gotët e ujit me tërshër, gjysë gotët e ujit me ujit e ftoft, gota është pra 200 ml, një dardhë, nëse s'keni dardhë mundi një kivi ose një mollë, pak fruta të ngrirë ose të freskët, një lukë të mesë me sheqer, një lukë të çajit me kanelë, ose sheqer të kaft, cilën të dëshiron një pra. E morëm të ashtë të rësharen, edhe e qesim në të ngjire, e morëm qumshti, po ashtu edhe ujnë, edhe e lëshojnë a ploqen, e lem të zihet për 10 minuta, dhe i sa të bëhet si kurse kështu braj, si me thonë si qëllë ose 10 minuta pra zihet. Tash të shera ka fillu të zihet, edhe të bëhet kështu si kurse një përshesh. E hedhim sheqerin edhe kanelën. Edhe e nalim ploqen, larkojna omash, përgatitja duket kështu. E hedhim të shërën në një pjatë të thellë. Tash hedhim dardhën brenda. Edhe fruktet. Ishte syfyri tek une. Nëse provoni, ju beft mirë. Ju uroj syfyr të këndshëm, ju beft mirë syfyri juaj, ju uroj agjërim të mirë, edhe inshallah na shkon mirë deri në fund kështu. Allahu na pranoft agjërimin nga kuzhina Nerit, ju them, deri në recetën e rrobës. Miru pofshim!